Duke përshkruar në këmb segmentin rrugor të arbrit me rrezikun e makinave që qarkullojnë me shpejtësi. Kështu shkojnë çdo ditë në mësim nxënësit e shkollës së mesme të bashkuar të Xibrës. Këtë rrugë përshkruajnë 2 herë në ditë nxënësit e fshatrave në këtë zonë, ndërta edhe shumë të vegjël, duke rrezikuar jetët e tyre, pasi rruga nuk ka një trotuar për këmbësorët. Rruga që deri më tani ka gllaboruar miliona euro nga fondet publike, ofron pasiguri dhe kërcënon seriozisht jetët e kalimtarve të vegjël. Kalem të përcep gjatës, nga njëherë kemi dhe frikë për shpejtësien e makinëve, se ndoshta ecin dhe shpejt, a kupton? Jo, pra, nuk ka trotuar, është një çik problem për punën e kalimit. Ka raste që kalen dhe fëmijë të vogël te. Frikë kemi pin çik, frikë se makinat vinë dhe më të torë, edhe mund të shtypin. Është çik për problem, po vinë në shpejtësi. Për fëmijët e vegjël ka më shumë probleme. Ne s'kemi rrugë tjetër dhe s'kemi nga të kalojmë. Mungesa e trotuarit nuk është problemi vetëm në rrugën e arbrit. Punimet për të cilën zvarriten prej vitesh e që do të kushtojnë plot 311 milion euro. Traseja e rrugës në njësinë administrative të Xibër në Klos deformohet çdo ditë më shumë, ndërsa kompania Gjoka Konstruksion, e kontraktuar për punimet, mundohet të mbulojë këto probleme me mjete rrethanore, siç është ky rast kur me bombul gazi shkrin materialin gjitës. Tu janë miliarda lek, kjo është mizeri më qërë. Shifin nga mrapa që është bërë kapi bombul gazi të shtru, kanë vu da arna. Që është kjo mërë, që është kjo shtet shtu mërë? Kjo shtet du të zhduket një e për gjithë molë mërë, se në nga myti. Paguj taksa, paguj zhdo gjo makinën, e këtë grëpa në misin. Po e bombul gazi dhe tu jeshti të bërë kafe mërë, e të rrugëllu rrugën e arbrit mërë. Që rrugën e arbrit është kjo? Këto është mizerje, mizerje. Ndonë se është një rrugë që do t'i kushtoj shumë taksa paguesve shqiptar, cilësia e punimeve në segmentin pranë njësisë administrative të Xibër lë shumë për të dëshiruar. Drejtuesit e mjeteve thonë se gjendja e rrugës ju rrezikon jetën pasi deformimet janë pambarim. Kjo bypassi, bypassi nuk është bypassi, ai është turp, mi thon bypass. Ai është tmerri i makinëve. Makina që hyn atje në bypass si quhet, si thon këta falso, është tmerri i makinëve. Okay. Kjo nuk është rrugë arbri, mërë kjo rrugë të merë i makinëve. Shumë keq. Sot kemi ardhë nga Greqia edhe rruga këto është për bretë, dhe bënë eksidente. Ujrat janë gjithë mes rrugës, rruga është e pa rrugë lumën. Nuk ka kjo rrugë në Greqia, së fshatrët braktisme. Greqia nuk kapë kush rrugë kështu. Pa njerë, së fare. Fshatrët braktisme nuk janë të rrugë, nuk nodhen. Këto është korupcion i gjallë. Nuk u fonë mo këta. Janë pa ngopur. Mirë ata që kanë njëllë tu. Mirë njerëzit. Më vjen keq për njerëzit tonë. Rreshtjet e shiut po ashtu krijojnë probleme të mëdha me rënje gurësh dhe rrëshqitje dherash në rrugën e arbrit, pavarësisht se ky projekt ka gllaboruar mjaft fonde publike përmes tenderave të ndyshim të autoritetit rrugor shqiptar.